Festa e madhe ka filluar, kombi në pritje të fjalimit të Jeo Biden, ne jemi SHBA, pa përçarje dhe zemrime mund të bëjmë gjithçka. Mbështetësit e ditë kanë dalë në rrugë kur pritet të festohet fitoria e Jeo Biden. Jeo Biden, pas zgjedhjes së si presidenti SHBA-s, premton të shërojë plagët dhe t'jap fund ndarjes së kombit, ndërsa thotë se është i nderuar dhe i përulur për t'u bërë presidenti 48, me festimet e fitores sonte në Wilmington, ku ai do t'i drejtohet kombit amerikan. Por festa e fitores pritet të shoqërohet me fishek zjarre dhe nuk do të ketë entuziazmin e zakonshëm, kjo për shkak të pandemisë. Presidenti i zgjedhur Jeo Biden lëshoi deklaratën e tij të parë me atë dallimin më pak se 30 minuta pasi rjetet kryesore e quajtën garën në favor të tij. Unë jam i nderuar dhe i përulur nga besimi që populli amerikan ka vendosur tek unë dhe te zëvendës presidenti i zgjedhur Harris, tha Biden. Mesazhet të shumta urimi kanë shkuar në adresën e tij, siç e do zakoni dhe politikanët shqiptar në rjetet sociale kanë bërë urimin e tyre. Madje para se të zyrtarizohet zgjedhja e Biden. Në kryetarja e zgjedhur Kamala Harris bën historinë si gruaja e parë dhe personi i parë me ngjyrë që ka qenë nën kryetare. Biden do t'i drejtohet kombit jashtë në Wilmington, Delaware, të shtunën në mbrëmje kur pritet të ketë mbyllur numërimi dhe të shpallet zyrtarisht president. Ai u zotua të ndihmojë amerikanët të ulin tensionet pas 4 viteve të politikës përçarse të presidentit Donald Trump. Me përfundimin e fushatës është koha të heqim pra zemrimi dhe retorikën e ashpër, pas nesh dhe të bashkojmë si një kombë. Thaj, është koha që Amerika të bashkohet për të shëruar këtë plagë. Ne jemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk ka asgjë që nuk mund të bëjmë nëse veprojmë së bashku, tha Biden. Një numër i madh mbështetësish janë mbledhur përpara sheshit ku do të flas Biden të shtunën në mbrëmje, megjithse fushata ende nuk ka lëshuar detaje zyrtare. Mbështetësit e tij u lajmëruan që të marrin pjesë në mënyrë të distancuar.